Bob, a ke mujt me flejta me pushua? Po, bre, mirë, po, mërë, po, po, flejnë, po, mirë. Ti nana i ma leta? Po, po. Po, e ke po Arifin, kun? Bala, jo, sot, Bob, se kun po. Bal herë, ty më quë, sila që asajt rrëth shpije, rrëth lame, se po shkërkun. Valo edhe në të nëltën do ondra, si jam rratu heq. Bre, leja ondrat bre gru, se me këto ondrat në nashë shtëri, se ondër, posh ondër dje, posh ondër sët, heq ondrat. Po ku me dit ka shkua, po, që që kam bosanet? Nëjse, ngoni kënej. E ku më vendos, mi adhon dy lëp Arifit. Po, valo dhe i takoj. Mi adhon një për tamel, që e kem edhe një alështërpen e sheta bëni halë dhe bëndi qka. Valla Bob, kur t'vim boci, ne t'vjen e ne t'izgjen dy lëp cilla t'i përqej në t'i merë. Ja, ja, unë e di cilën mjadhonë. Larukën mjadhonë, a qaj e që jo për tomën, oh. Edhe si vukën që jo lidhën aty në qësht që lidhën. Oh, po, e. Po. Se... Po, mirë për bëshë. S'kemi qka. Edhe ato e kam djallë, po ke puna që shke, ke kësmet e u da me ju nda, a i dëjenja ju nda, grahë një punëve, kap një jetës, keni me po që kom me i bo punë qaj Arifi, lek mi kena mi morë. I shala, i shala. Pa, heq pa i shala, e di une, punëtor është ajë, në gurit thotën zjerë. Pasha zotin për marak ka njës me gjallnu. Edhe derën e pas kanë gjitë, a borri fshine i krahune. O, o Arifo! Arif! Hajde gjysh, hajde apo vjen. A, ju, jo gjysh si. Nuk po kam vakt se kështu shku nara, ves deshta me dit puna Arifi qaj ka halët edhe ku ashtë. Ja, Arifi bo pësa këto. Arifi ka shku në gurbet. Hajgara? Po, vëllaj, sot në sabah njës. Që. E u bre, e ku i mor paret? Ja ka gjetë Baci Hasan, para dy dite kena nejt nara kena full me ta, e i tha, e aja kish gjetë ashka shku. Kur ti ban, kjo ja këthen, masani. Asha zotën pak më dhemt, po fort mirë ka bo. Mirë u bon gjysh. Na është gjysh mësë mërzit, jo. Se baba jëtë është punëtor, e ti më ke dhimt mas shumë t'ja ditë, kur na keqa e fa që u domë, po s'pota qarë. Po, qashtu u dosh, ti e ke ditë ma mirë se në. Qashtu, djali jam. Qure, musu ngu shto për kur gja, sa to gjyshi gjall, ti si ku na me konë baba jutë, si gjyshi njashit është. Nera të rritë gjyshi. A po vjen mrena? Jo, nuk po kam vakë se keshtu shku në arat, një kalama qashtu u bomë me prashit. Po, po i kalzoj edhe gjyshes tonë, se u bo marakja da ondra, je kum po Arifi u hëpke nalte, je zdi, si plakat ma. Ani gjysh, pro, kalzoj gjyshes e hajtë një nëjdi të rritë. Hajde për të mirë, hajde djallë jam hajde, për të mirë, e për kur gjam mos u bo marak. U bo gjysh, mos u lodhë. Hajde, shim. Hajde, ju djallë jam, hajde kalo mirë. Bre. Qërë, qka dhe me thonë, qërë. Qete vlonë, shpit vetë dhe të kanë. Qëtë. Ajë.